Shfaroqeveria. Prishtin pej. Rruga Aksi Kiev Zahaq, ju shkonin pej shpesh. Ka pa, keni pa ndonjë ndryshim në atë rrugë? Tash kanë thënë edhe aty se do. Po thonë, pra po viti i tretë, kur Prishtinë Gjilan, asnjë ndryshim. Këto rrugë kanë mund të përfundojnë për 3 vite gjysmë. Ai ka 700 milionë euro parat në bankë, të cilat i zhvlerëzohen për inflacionit. Në pjesën energjetike, flet për të kaluar energjetike, vërtet është një termocentral i fundit Kosovës është ndërtuar para 40 viteve. Në moshë me mua është termocentrali Kosova B. Pra i ka 40 vite. Por ti si qeveri, në 3 vite, a do me lënë një shej për gjeneratën e ashme? A do me nisë një investim? E ka thënë 4 plus 4. Po nuk lënë asë një shej, se mund thot edhe 4 plus 400. Por dita e mirë shqit mëngjes, e këta mëngjesin e kanë zymë të besa dhe s'kan asë një shej ditës. S'kan bërë azër. Ma thoni në shëndetësi, që fa ndryshimi ke? Më të thajmë kështu, në shëndetësi, që fa ndryshimi ka në shëndetësi? Tre viti tretë. Ndryshim të ministrave, shpesh. Po, ndryshim të ministrave, 78 ditë është dashur me vendos ministrin. Kaç ka qenë prioritet për të shëndetësia? Lista pritjes për MRI, fotografim është vitin 2024. Një MRI me bë, Kosovë është vitin 2024. A mund të flasim për të kaluar, nëse ka qef mund të portretizoj me shkuarën, këtë e bën më lehtë. Mund të flas për këto probleme. Çfarë ka bërë për kostën e tjesë të qytetarëve tonë? Shëqën inflacioni, çfarë ka ndodhë për këto 2 vite, vitin e 3 ti qeverisë. Çmimet janë rritë mesatare për 20% këto. Por janë rritë edhe shtetet e tjera, edhe në rajon. Jo 20% gati sa Kosova, dhe jo për produkte bazike 50%. Buka, mielli, vaji, qumshti, pemt e perimet bazike me cilat mbahet një familje kosovare është rritë për 50%, jo për 20%, 50% gjatë 2 viteve ti. Dhe kësë zberë asë një masë. A ti qëfar masë e ka qenë? I kemi ndonë nga 100 euro dhe i pomë supermarketet të kësalullizënin. E kujtohet kjo. Kështu, këta e kanë reduktuar rolin e shtetit në ekonomi në transfere bankare, se kaq kuptojnë, kaq e bajnë. Po, në shëndetësi jo, në arsim, mos ka ndodhur një reformë në arsim në Kosovës. Ato 120 çerdhe, dënë që kanë premtuar këtë program qeverisës. Viti i tretë, as një s'është përfunduar. I kanë nisë një tri në komunat e veta. Komunat e veta. Po tri kanë nisë komunat e veta. Asnjë nuk e kanë përfunduar. 120 çerdhe i kanë premtuar. Ju kujton 4000 banesat banimi social. Me 120 euro kësë të mëjorë. Ka ndë një gurë themel, ka ndë një shej. Pra kur të pytë kështu në vitin e tretë, vitin e tretë pra, vitin e tretë e qeverisjes. Paka shumë jetë gjatësia qeverive në Kosovë është 3 vjetë. Po, paka shumë, kjo edhe pak, kjo ka 2 vjetë, edhe 6 muaj ka pon qeverisjen në parë, edhe pak, kjo i bon 3 vite qeverisje, kësi kryeministër, ta është pa dashtë me full për të kaluarën, por me 3 vite qeverisje, kjo do të bëjë sa gjithë kryeministrat e LDK-së bashkë. Këto 20 vizit e shkuara. Pra, po të imlele gjithë kryeministrat të LDK-së bashkë. Sa kanë qeverisur? Sa kanë qeverisur, i do t'i kënë sa kë. Edhe, që ka du me thënë, është që kësë ka pas asë pengesan në shumicë. As nuk ka pas probleme me bligje. As nuk ka pas probleme financiare. As nuk ka pas probleme të kryrës punimi. Lufta ndaj korupcionit, po.